Të dashur qytetar, nesër pra të enjten, herët mëngjes, do të nisëm për Paris për të marrë pjesë në forumin e paqes, bashkë me gruan time Ritën e me ftesë të presidentit francez Emmanuel Macron. Përveç punimeve dhe darkës për gjatë këti forumi prestigjios, do shtë mund të ketë dhe një takim trilateral me presidentin e Serbisë i cili po ashtu është ftuar atje. Unë me vete do të kem ekipin tim 6 antarësh nga Kryeministria. Jam i gatshëm sepse i përgatitur dhe gjithnjë i interesuar për dialog për marrëveshje, për normalizimin e plotë të marrëdhënieve ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Serbisë me njohjen reciproke në qendër. I kemi dy propozime në tavoli. Ai imi për kornizën e përgjithshme të marrëveshjes i prezantuar në takimin e 18 kushtit si vjet në Bruksel, si dhe propozimi franco-gjerman që ka mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian i prezantuar nga emisorët Jens Plotna dhe Emmanuel Bon. Dialogu parimor me të tjerët, sundimi i ligjit njësoj për gjithë dhe paqja e siguria në tërë territorin shkojnë bashkë. Ju faleminderit për mbështetjen e miropafshëm. Ju dëshiroj natë të mirë e ditë të mbarë.